Në këtë orë mësimore, do ju flasim për operatorët logjik, siç është operatori dhe, operatori ose dhe operatori like. Në mësimin e mëparshëm, ne pam në lidhje me queryn e tipit select. Por në SQL, kjo query bënte filtrimin e të gjitha datave që janë nga një shkurti i vitit 2000. Le të bëjmë copy-paste këtë query dhe të punojmë mbi të. Pra, po bëj copy, pavarësisht që ajo është e hapur, dhe po bëj paste. Le ta riemërtoj atë, le ta vendos select query dyshi, le ta mbyll, klikoj në kokën e queries dhe po bëj close. Dhe në query dysh, po bëj në pjesën e design view që të ke mundësi të ripunoj përsëri. Kjo query na shfaq të gjitha të dhënat që plotësojnë kënaqen këtë datë. Por nëse ne do duhet të vendosim një kriter të dytë, pra një pojim të dytë, pra mos na shfaqet vetëm këtë datë, për të shfaqur datën, pra të gjithë nxënësit që e kanë datëlindjen sipër kësaj date, por që janë femra. Për ta bërë këtë gjë, ne po vendosim dy lloj operatorësh, operatorin dhe operatorin ose. Le ta provojmë me operatorin dhe vendosim kriterin ose pojimin për këtë rast. Ai do gjejë të gjitha datëlindjet që janë sipër kësaj date, duke përfshirë atë dhe vajza, pra dhe femra. Që ky pojim të dalë i vërtet, duhet që të dy pojimet të jenë true. Nëse njëri nga pojimet është false, ajo nuk ka për të shfaqur asgjë. Pra, si rekorde do shfaqen të gjitha femrat që kanë lindur sipër kësaj date. Pra shikojmë që kemi të gjitha femrat që kanë lindur në datat përkatëse. Le të ndryshojmë lizën dhe nga dhe e vendosim ose. Operatori ose është operator më i gjerë, do thotë që të paktën njëri nga pojimet duhet të jetë true. Pra mund të jenë edhe true të dy. Nëse ne do t'i bëjmë run, do shikoni që ajo do filtrojë të gjitha vajzat dhe të gjitha datëlindjet që janë sipër asaj date. Por ndërkohë, te pjesa e datëlindjeve ne mund përfshim edhe meshkuj, siç është rekordet 1, 2 dhe rekordi i parafundit. Pra, nëse ti vendos një operator ose, ajo bashkësia është më e gjerë. Pra, duhet që të paktën njëri nga pojimet të jetë true. Le të marrim operatorin e fundit, operatorin like. Operatorin like ne do ta përdorim në momentin që për shembull do të duhet të vendosim një kriter të tillë. Le të marrim ose emrin ose mbiemrin që ai mund të fillojë me një shkronjë. Për shembull, po marr first name që të fillojë me një shkronjë përkatëse. Për shembull, le të fillojë me shkronjën B. Atëherë vendosim emrin e fushës, like, B dhe yll. B yll do të ka kuptimin që shkronja e parë le të jetë B dhe çfarë vjen mbas kësaj shkronje le të jetë çfarë të doj. Nëse bëjmë run, shikoni që shfaqen të gjitha fushat e first name-it që emri fillon me B. Le ta ndryshojmë atë. Të bëjmë një kriter tjetër. Ose shkronjën B po vendos J, po vendos J. Po shkoj në pjesën e design views dhe shikojmë që me J. Ndërkohë ju mund të përdorni dhe operatorët e tjerë, pra duke vendosur i përfshini të tre, pra përfshini edhe operatorin dhe ose dhe like